ti kujdes nga sturia shpirtërore. Hidhini tej edhe ju të gjitha këto, zemëratën mërin. Zemërim dhe mëri, thotë shën Johan Sinaiti. Zemërim do të thotë të mbash brenda teje vazhdimisht urrejtje dhe të kujtosh të keqen që të kanë bërë. Do të thotë akoma që të duash të hakmeresh ndaj atij që të acaroi. Mëri do të thotë sjellje e paqëndrueshme dhe gjaknzet dhe paturpësi e shpirtit. Mëria tregon njëri të mbushur me krenari. Duhet të kujdesemi shumë për këtë gjarpër që quhet mëri. Njeriu shumë herë bëhet si deti në fortunë kur i trazon shpirtin stuhia e mërisë. Atëherë ndodhin përmbytjet më të shumta, blasfemi, fjalë ofenduese, rrahje dhe krime. Ekzistojnë sigurisht dhe raste kur zemërimi është një reagim kundër së keqes, një indignatë e hirshme shumë herë për një padrejtësi që bëhet ndaj vetes tënde ose ndaj të tjerëve. Në disa raste madje lejohet gjakthektësia kur bëhet fjalë që do t'i shërbej një qëllimi më të lartë, dhe babai do të mërzite dhe do të dashfaqë gjakthektësinë e tij që të edukojë fëmijën e tij. Dhe oficeri dhe përgjegjësi do të reagojnë vetvetiu me gjakthektësi që të mos përsëritet një e keqe që u bë, sepse ekzistojnë situata, fatkeqësisht, kur nuk sjell rezultate butësia, këshilla atërore dhe rekomandimi shoqëror. Nevojitet dhe kamzhiku, të cilin e përdori edhe Zoti, që të dëboj nga tempulli, ata që e kishin shndëruar shtëpinë e Perëndis në shtëpi tregtie. Shën Vasili i Madh shkruan për priftin i li në Dhjatën e Vjetër, se duhej të zemërohej për sjelljen e djembe të ti, ofni dhe fines, dhe t'i ndëshkoj, gjë që nuk e bëri, dhe kështu, shkaktoj dënimin e Perëndis. Por dhe armiqësia, që duhet të ndjej njeriu ndaj së keqes dhe mëkatit, ka si kusht dhe justifikon një reagim të fortë. Kushti domosdoshëm në këtë rast është që ti të jesh i rregullt përballë ligjit të Perëndis. Përndryshe, do të shkaktosh indignat nëse zemërohesh dhe do gjoja të korrigjosh të tjerët, ndërkohë që dhe ti je në të njëjtën gjendje. Në rastet e zemërimit të lishëm që justifikohet, duhet njeriu të ketë shumë kujdes në mënyrë që të jeti drejt në gjykimet e ti dhe të jeti matur. Të niset nga interesi i ngrot për mbizotërimin e së drejtës dhe të rendit, për korrigjimin e së keqes, apo për mbrojtjen e së mirës dhe të vërtetës. Atëherë, ndodh ajo që rekomandon Davidi, zemërohuni, por mos më katoni. Por, këto raste janë të pakta, për para aq rasteve të tjera, në të cilat zemërimi është pasion mëkatar dhe i frikshëm dhe i neveritshëm, dhe sjell të këqija të panumërta ndaj atij që zemërohet dhe ndaj shoqërisë. Në fillim, shfaqet si mospëlqim, pastaj si antipati ose mungesë durimi. Shumë shpejt bëhet gjakthektësi që shoqërohet me fjalë nevrike dhe fjalë që e ka përcejnë logjikën. Zhvillohet dhunshëm dhe shpërthen në fjalë dhe goditje. Arrin në mani që nuk është vetëm një marrëzi e përkohshme. Atëherë, i zemëruar i bën atë që bën dhe i marri, dhe arrin deri në atë pikë sa kërkon vdekjen, shkatërimin dhe humbjen e tjetrit, dhe bën krim. Zoti, që ta largoi pasionin e mëkatit nga shpirti i njeriut, tha në predikimin në mal: "Por unë po ju them juve, se kushdo që zemërohet më kot kundër vëllait të ti, do të jetë fajtor për në gjyq." Dhe është fajtor, sepse shkatëron trupin dhe shpirtin e ti. Dhe njëkohësisht, u sjell shumë të tjerëve dëm të pallogaritshëm. Shën Joan Gojarti shkrua në mënyrë karakteristike: "Zemërimi e çon shpirtin shumë lehtë në dëshpërim.
dhe krijon armiqësi dhe urrejtje të tmerrshme, dhe i sjell shpirtit shumë gjëra të tjera dhe krijon një gjendje të padurueshme që tregon një njeri jo të logjikshëm dhe serioz, por të marrë dhe mendje lehtë. Njeriu i logjikshëm me zemërimin dhe mërin e gërsohet dhe bëhet më i keq dhe më i ulët se kafshët e palogjikshme. Prandaj, në mënyrë të arritur, shënon atë Eusebi Madhopolus tek libri i tij Qëllimi i njeriut. Zemërimi dhe mëria është një pasion shumë shkatërues dhe shumë i dëmshëm, sjell errësim dhe trazir në mendje. Për shkakun e tij, nuk e lejon njeriu të gjykojë me drejtësi dhe në të vërtetë, dhe nuk bën punë të drejtë dhe të pëlqyer nga Perëndia. Të zemëruarit janë njerëz të mirë për veten e tyre, u shkaktojnë vuajtje dhe tirani edhe njerëzve të tjerë. Dhe më të mërshmja është se mbesin jashtë mbretërisë së qejve. Edhe veprat e mishit janë të dukshme, të cilat janë armiqësit, grindjet, zilit, zemëratat, zënkat, mosmarrveshjet, dhe të ngjashme me këto, për të cilat ju parathem, siç edhe ju a parathash, se ata që bëjnë të tilla s'kan për të trashëguar mbretërinë e Perëndisë. Por si do ta luftojmë këtë pasion të tmerrshëm? Dhe përgjigjet atë Eusebi. Së pari, njeriu të mendoj se çdo padrejtësi në përgjithësi nga të tjerët, qoftë për buzje apo fjalë të këqija, apo ofendime, apo shpifje, apo çdo lloj dëmi tjetër, të gjitha këto nuk mund të na dëmtojnë thelbësisht. Shën Johan Gojarti, në një fjalim të mrekullueshëm, mbështet me argumente se nuk mundet askush të dëmtoj atë që nuk e padrejtëson veten e tij. Me të vërtet, nuk mund ta dëmtojnë shpirtin tënd fjalët e këqija, shpifjet dhe të gjitha këto që të bëjnë të mërzitesh nëse i përballon siç duhet ashtu si Zoti ynë. Të mendojmë akoma se zemërimi nuk është fuqi, por dobësi që na nxjerr të zbuluar para të tjerëve. Është pasion që na poshtëron. Sa nëna dhe sa etër me këtë sjellje të pasionit të tyre e ulën veten e tyre në sytë dhe në ndërgjegjen e bijve të tyre, çfarë vlerësimi mund të ketë një nën nga djali i saj kur ajo e skuqur në fytyrë dhe si e marr nga zemërimi i thërret dhe e godet në mënyrë të padrejtë dhe e mallkon? Jerondi Josif nga mali i shenjtë këshillon: përderisa njeriu është gatuar i logjikshëm dhe i butë, korrigjohet pa krahasim më mirë me dashurinë dhe me mënyrë të butë, sesa me mërzitje dhe sjellje të egër. Këtë ta them ty dhe për të gjithë të tjerët. Kur mos kërkoni të korrigjoheni me inat, sepse nuk e nxjerr ngasja ngasjen, por me përulësi dhe dashuri të sinqertë. Kur shikon të paraprizë zemërimi, lëre për një moment korrigjimin. Dhe kur do të shikosh se kaloi zemërimi dhe erdhi paqja dhe punon dallimi i shpirtit me apati, atëherë fol për gjërat e dobishme. Unë nuk kam parë kur të bëhet korrigjim me zemërim, por gjithmonë me dashuri. Atëherë dhe ai që këshillohet sakrifikohet. Kështu pra të bëni. Merë shëmbu nga vetë vetja jote, kur zbutesh me sharjet apo me dashurin. Shën Vasili i Madh na rekomandon të ushtrohemi në përulësin që na mësoj Zoti ynë me fjalë dhe me vepra. Ai lau këmbët e nxënësve të tij dhe na tha: kush të doj të jetë i parë, do të jetë i fundit i të gjithëve, edhe shërbëtori të gjithëve. Përulësia është i laç dhe për zemërimin. Të kujtoni se zemërimi nuk korrigjon asnjë të keqe, por përulësia, butësia dhe virtyti i shëron pasionet. Prandaj dhe Shën Pavli porosit: mos u mund prej së keqes, por munde të keqen me të mirën.
Pasioni i zemërimit, thotë Shën Mark Asketi, turbulon dhe rëson çdo shpirt dhe e tregon njeriu të ngjashëm me egërsirat. Ky pasion mbështetet veçanërisht te krenaria, fuqizohet me atë dhe mbetet i pamposhtur. Thota vajsa jam, vëlla im, nëse dikush do të të hidhëroj dhe e shikon në gjendje zemërimi, mos i fol fare, që të mos ronditesh më tepër, por, kur të shikosh veten tënde dhe atë në gjendje butësie, atë herë foli, jo si kur po e qorton, por, si kur po i kujton gabimin e ti me përullësi. Vëlezrit e mi të dashur më Krishtin, me përpjekje të përditshme, me luft dhe me shumë lutje. Pema e zemërimit dhe emëris nuk pritet me një të rën. Të lutemi me nxehtësi, duke vëzhguar Jesuin të bukur dhe të përullur. Pa hirin e ti, nuk mund të bëjmë asgjë. Me hirin e ti të të rëfuqishëm, do të themi bashkë me Apostull Pavlin, të gjitha mund t'i bëj me anë të Krishtit që më jep fuqi. U bëft, me urime të përzemërta dhe bekime të shumta, Mitropoliti Beratit, Florës dhe Kaninës, Simzot Ignati.